sigurisht do doja. Do doja të isha në Parlamentin e Kosovës, do doja të isha kudo në Kosovë në atë moment. Po, në fakt, ishte një gjendje emocionale, besoj jo vetëm për mua, që ndonë se fizikisht nuk ndodheshim në Kosovë, gjithë shka tjetër ndodhe në Kosovë. Zemra, mendja, gjithë shka tjetër ndodhe në Kosovë. Jo vetëm për mua, në detyrën e ministrit jashtëm, apo për përfaqësuesit e tjerë të institucioneve shqiptare, po besoj për gjithë shqiptarët. Kush nuk e mban mend atë ditë, apo ditët pararendse. Është nga ato momente të cilat gdhendin për herë vedien kombëtare, që shënojnë për herë vedien individuale, nga ato momente që këdo që të pyesësh, që ka qenë në një mosh madhore në atë moment, ta pyesësh se çfarë po bëje ditën e pavarësimit të Kosovës, e ka një përgjigje. Një gjë është e sigurt, shqiptarët po festonin në mënyrën e tyre kudo ku ishin. Edhe unë po festoja, pavarësisht se përgjegjësitë mia në atë ditë më bënin që të navigoja mes emocioneve të jashtëzakonshme personale, të lidhura jo vetëm me detyrën time, por edhe me atë që folëm pak më përpara me lidhjen time emocionale me Kosovën, por natyrisht edhe pjesën zyrtare, sepse ishte një ditë kur duheshin mbajtur kontaktet me gjithë homologët, kishte një agenda apo një kalendar i cili shpalosej orë pas ore. Jo vetëm në procesin e pavarësimit, deklarimit të pavarësisë në kuvendin e Kosovës, por edhe në procesin e deklarimit njohjeve orë pas shpalljes së pavarësisë. Gjithçka ishte një koreografi diplomatike e mirë studiuar, e diskutuar muaj më parë, deri në detaje, natyrisht një pjesë e madhe e saj në mënyrë konfidenciale me homologët e mi, nga sekretarja shtetit Rajs, tek homologët e tjerë, sekretari britanik për punët e jashtme Miliband, ministri i atëhershëm i jashtëm i Gjermanisë, sot presidenti Steinmeier, ministrat e Italisë, të Francës. Pra ishte një çështje e diskutuar me 10 herë mes nesh, qoftë në formate dy palëshe, qoftë në formate pak më të zgjeruara, e cila filloi të shpalosej etapë pas etape, orë pas shpalljes pavarësisë me datë 17 shkurt 2008.